Kur jemi në prag të ndërrimit të viteve, Spitali Rajonal i Shkodrës është në gatishmëri për të garantuar shërbim të sigurt të pacientëve. Spitali Rajonal i Shkodrës ka marrë gjithë masat organizative, operacionale, administrative dhe mjekësore për të garantuar një shërbim të sigurt, cilësor dhe profesional të pacientëve. Janë marrë të gjitha masat në hartimin e grafiqeve, me strukturat mjekësore, me stafin infermieror, me strukturat mbështetëse, sanitetin, strukturat e hotelerisë, strukturat e zyrës teknike, dhe gjithë stafi është në gatishmëri maksimale për të garantuar shërbimin e sigurt dhe cilësor. Ndërkohë, në repartin e urgjencës, aty ku edhe fluksi është më i lartë, Spitali Rajonal ka shtuar numrin e mjekëve në këtë periudhë. Duke pas parasysh se fluksi më i madh në vite është tek urgjenca, ne kemi shtuar numrin e mjekëve të urgjenca dhe stafin për të pritur qytetarë që mund të kenë nevojë. Ashtu sikundër janë marrë gjitha masat për gjithë zinxhirin terapeutik dhe diagnostik. Pra, diagnostik qoftë laboratori, qoftë pajisjet diagnostike, që janë të gjitha në kapacitet plot, qoftë me masat e tjera, ngrohja, siguria, e tjera e tjera, dhe janë gjithë në 24 në 7 në gatishmëri të plot në shërbim të asaj që është misioni i Spitalit Rajonal Shkodrës, garantimi i cilësisë brenda standardeve dhe sigurisë të dhënies shërbimit. Pjesë e planit masave është edhe vendosja e autoambulancave në terren, kryesisht aty ku ka aktivitete festive gjatë këtyre ditëve. Në planin e masave që kemi marrë është edhe bashkëpunimi me strukturat e emergjencës dhe detyrimet që na obligojnë ne për të qenë në eventet ku ka takime me shumë njerëz, për të qenë prania e autoambulancave. Të jeni qetë, vetëm të festoni dhe gjithmonë ju uroj festa të mbara.